Prej më shumë se një muaj banorët e fshatit Qatrom në Korç nuk kanë ujë të pishëm në çezmat e tyre. Kjo i detyron ata të shkojnë larg për të mbushur ose të paguajnë për të marrë ujë nga disa puse private. Një situatë e tillë nuk është as pak e këndshme dhe ka shkaktuar irritim tek banorët e fshatit që numëron më shumë se 150 familje. Të mbledhur në qendër të fshatit, banorët akuzojnë se bashkia nuk po reagon karshik këtij problemi. Një muaj e gjysmë kemi pa ujë. Kemi bërë ankesë. Asnjë përgjigje s'kan kthyer. Do dalim të protestojmë se tjetër s'kemi çfarë bëjmë. Na futin ujë pislek, ujë pederi, ujë me qelbësira, ujë me smundje. Sa larg shkoni për të mbushur? Po në përfshat, ku të gjej more? Larg e mera, më zemë rabën, paguem rabën 2000, 3000 lekë, 5000 lekë. Neve kishim ujë në vit kuqit këtu, kemi sakrifikuar të fshati, kemi punuar, tashi na lën pa ujë. Kjo është turp, tër bota ka 1000 mira ne mos kemi ujë. Ai se si kërkojmë gjë, as para as gjë, po ujë na sjell. Veç të tjerash, të revoltuar banorët e Qatromit theksojnë se kanë bërë një peticion drejtuar bashkisë dhe nëse problemi i tyre nuk merr zgjidhje deri ditën e hënë, do të fillojnë protestat duke bllokuar edhe rrugën kryesore.